Unë nuk shoh një gjë të çuditshme nga ky takim, sepse kryesisht diplomacia, mi thënë, nuk i njeh këto hatërmbetje që unë nuk e takoj, nuk pi kafe me të. Ne nuk kemi popull në luftë, dhe në luftë ishim pavarësisht të ekzistencës ligjit lupës Greqisë ndaj Shqipërisë, dhe në luftë ishim prapë ta mund takosh, mund pini kafe. Ne nuk dim kryesisht, kemi foto nga zonja Sirofalim që është shoqëron zotin Rama, por nuk dim. Po kemi asnjë digjitur, ndoshta deri tani nga zonja Spiro Pali, se çfarë është thënë atë takim. Për të pasur si panoramë më të gjerë, edhe nëse është po e vaji vërteta edhe ajo që thot kolegu Flogjert Muça, që Mitsotakis nga çdo lloj pretendimi të ketë nga ana e parë nga ne, në asnjë nga pretendimet e tij nuk ka drejtë as të ndërhyjë në sistemin gjyqësor në Shqipëri, as të jo vetëm që ka marrë atë që deshte, por unë mendoj nga gjitha anët, edhe pjesën e Fredi Belerit, i thënë që ka shtrydhur, ose ka marrë paktën deklaratat që kanë bërë së fundmi, kanë qenë që në zoti Beleri jo vetëm u lirua. Mi thënë, por shteti jonë, shkeli dhe ligjet e vëndit, për ta dërguar atje ku shkoj, sepse ne nuk njohim, me fjalë, se bëhet dhe një gabim në analogji kur thëmë iku Fredi Beleri të betoj. Si mund të shkoj Fredi Beleri në Parlamentin Europian të betoj? Për çfarë të betoj? Për para kujt populli betoj Fredi Beleri? Erodeputetet nuk betojnë. Për çfarë u zgjodhi ai që të betohet? Ai do shkojë thjesht një prezantim. Me fjalësh kortezis, si që për në gjithë, ka një prezentim të eurodeputete, si që ka Mitsotakis, si ka dhe partitë e tjera. Tani, në gjdo aspekt ligjor, Mitsotakis nuk mund të ketë pretendime për shtetin shqiptar. Jo vetëm ambasada amerikane, e cila, se zoti Fredi Beleri është kapur në flagrancë, ka marrë një vendim formës prerë, dhe nuk mund dërhyjë, jo vetë që nuk mund dërhyjë, po me sa di me SPAK-u dhe me sa na thuat, njësë si di me di dhe zotin Mitsotakis, SPAK-u është investim Amerikan, nuk është investim e zotit Rama, dhe nuk mund përdoret nga zotit Rama. Kjo është mendimi im, paktën për pjesën e... Vetëm do doja të pyesja pakan, mund të ketë një kapitull të rinë marrëdhëniet Mitsotakis Rama, apo do të vazhdoj e një traq me këto marrëdhënie? Por Greqia e ka gjithmonë pretendimet e saj, nuk luajnë, janë të qartë ata në atë që kërkojnë. Por kafja me zotin Rama nuk ka asnjë ndryshim. Nuk ndryshon asgjë nga pretendimet e tyre. Por nuk kanë asgjë. Jo, nuk kanë asgjë. Më fal, pa dashur ti marr kosidit. Një mesazh që lëshohet publikut, pra publikut grek dhe publikut shqiptar, është ulja. Pra, në momentin që unë dhe Bala, ose unë dhe se cili për jush, kam një konflikt, dhe e di gjithë Shqipëria që ne jemi një konflikt hapur me njëri tjetrin, dhe papritur papandehur, del diku një foto që ne jemi ullur duke folur, do të thotë që ne kemi një bon sens për të komunikuar me njëri tjetrin. Se simbolikësh edhe fotoa simbolikësh të funditës. Pa tjetër. Jo, vetëm një ndërjet vogël, në çdo debat, deri tani, pak nga arrestimi i zotit Beleri, deri tani, asnjëri nga të dy nuk është se ka ftuar njëri tjetrin dhe tjetri nuk ka pranuar, mos ulë spi një kafe ose takohet. Blozi me simbolika të fotos, se për shembull ishte foto e NATO-s ku Mitsotakis se kishte prerë Ramën. Në fotografi. Një të gjë që mund bënte edhe Rama, po kjo nuk ka asnjë rëndësie. Ne flasim për marrëdhënie diplomatike, nuk flasim për marrëdhënie simbolike. A e do Mitsotakis, a është i dashuruar Mitsotakis me Ramën? Apo është i dashuruar Rama me Mitsotakis? Ne po flasim marrëdhënie ndër shtetërore, midis dy persona. Nëse janë takuar, ne nuk e dim asë si janë takuar, asë çfarë kanë diskutuar. Po pak rëndësi ka për ne. Fakti që zoti Alfred Beleri është i dënuar me vendim formës prerë nga gjykata e apelit, e mbyll debatin për zotin Mitsotakis. Me çfarë do lloj pretendime ke zoti Mitsotakis? Unë mos jam dakord me lirimin e zotit Alfred Beleri, por kjo është një lëshim. Por atë bëri drejtësia tani. Është një lëshim i heshtur që e bën zoti Rama për ta ndihmuar, me fjalë për ta ndihmuar debatin midis këtyre të dyve që lëshim që ka bërë zoti Rama për ta ndihmuar debatin ose këtë takimin me zotin Mitsotakis. Si di,
në qovë se qëndrojmë në këtë zhvillim, juve të si e ndoqët, do doja ndaloje pak shkur për ta analizuar dhe më pas kalojmë dhe të qështjet e branqme të ditës parlamentit sot. E kam bërë për një jave, mos ka bëjë në Progerdin i media tjetër, kërë ishim sinkro me një tjetërin, mirë po, sot e kemi më të qartë panoramën, shiko, kam dhe diqka, për pas në trem analizën time duke një parantezë, sa do këmë bështarë dhe sa do pikëm dhe anatemim për kemë më bretë Tiranë, unë nuk mund t'i apati kënajsi që t'i apë drejt duke të shumuar kura ishë në drejt në ti, duke të shumuar pa drejtisht. Sepse po të bëjtë të veprimu, bje që të shkoj për të nëzirë të eqë vetë ua të nëzirë sytë. Kjo në fakt e bëri është ajo që shfar ka përsta Liberisha, me rasin e Begjerit dhe me rasin e Preqisë. Me Flogertin kemi thënë në emision e kaluar që Berisha ka vetëm një ekuacion. Dhe edhi sa më shumë benzin zjari, me shfar dolloj kosto dhe me shfar dolloj viktima në kuptimin në thonjë sa gjithmonë, dëme kolaterale, pra marrëdhënjet Shqipëri-Greqi, që dëmtojnë direkt komunitetin shqiptar, vetëm e vetëm për përfituar politikisht në Iranës. Dhe pandaj po nëzit dhe konfliktin, që është një konflikt komplet artificial në Himarë. Tani, jo vetëm që humbi bashkimin e Himarës, pra e humbi Freddy Bellerin, por sot në historinë dhe në analizën e historisë politikës shqiptare, Stadim Berishës dhe Partisë Demokratike që u dheqë aji, ka ngritur një njolle madhe. Është deklarata që bëri Freddy Belleri sa po shkoj në Greqi. U tha, nëna Greqi, nëna jonë Helene, e mbrojë Helenizmin, kandidati Stadim Berishës kë, si do që ti jetë aji proklamuar, jam greka, jam minoritet, sa do aish kandidati Stadim Berishës, dhe thot, nëna Greqi do e mbrojë deri në qapë në Vukuras, të gjithë individet deri në individi fundit Helene, që ndodhet në minoritetin grek një marë. Kjo palë Stadim Berishës. E kjo është tentativa që Berisha do të t'i bënte gropën për Ramës, por a vetë në të gropë. Në falë si, një korrigjim. Nuk ka thënë do mbroj minoritetin grek. Ka thënë himariotët t'jenë të qetë, sepse do imbroj nëna Greqi, pik. Pra ka thënë për të gjithë himariotët, ku në himar, mbi 85% janë shqiptarë, nuk ka fare njerës që janë vetë deklaruar grek. Pra, kjo është poshtërsia e deklaratës, të faktë që sot himariotët, thuaj ti ato grekët e deklaruar atje, ose gjithë në shtetësit grek që jetojnë himarë, do kënë më shtetjën e në nëzë Greqi, është korekte. Po, të thuash himariotët, do të thot që pritë se kënë një loj pretendimi territorial që ajo, gjithë ajo bashki është e jotja dhe ti... Po, kërë, një pytje, edhe për sidi edhe për... Ty më mbrapa. Atër, po mirë, dakor që e thënë në Himarja nuk është, ne e dimë shumë mirë që Himarja nuk është greke, është 30% janë në shtetës, si quen. Por atër, pse edhe minoritet? Pse, atër, pse edhe Rama dhe Zoti Berisha zjodhi një kandidat? Si thuash... Ja, ta thot Sidi dhe do... Kjo shpytja, pse zjodhi... Atere, për tjedur poshë do loja libije dhe për të shuar zjarin një artificial që kryoj Berisha, që ishe një konflikt etnik dhe rriti ku do në dhe arinte, Zoti Rama vendosi një person që në këtë perspektiv, pra në perspektivën e mbrojtjes të drejtave të minoritetit grek, vetëm në këtë perspektiv është njëriu më adekuat, më korekt dhe më, dhe me thënë, më dijitozu të ashoja unë në të aspekt. Kse, sepse, thot, e ka dhe deklaratën e ti publike, që thot, unë jam bi laboris, po jam grek. Dhe i ka mbrojtu në mënyrë korekte, pa asni loj frime irredentiste, ose pa asni loj frime ultranacionaliste, të drejtën e komunitetit e minoritetit grek. Kyrë zoti Tavo, në këtë kontekst, në këtë rafsh, kjo ka qënë dhe arsua pëse zoti Rama e ka për kjare dhe por shto alibi Berishës. Nga në tjetër, sot në kuvend, është miratuar ose dhe është amendamentit për eshe në ligjit luftës. Po. Kur Zoti Rama, dhe unë do të regojme si qëtë me njërëzit, kur Zoti Rama ishe në Greqi, unë e quajta skandalose dhe kratën e ti që nga njëra në bënd të stilje për eshe në ligjit luftës, nga anë atjetër të është që unë nuk kam në si shtetë nuk kemi asë mëllë pretendimi për komunitetin qamë në Greqi. Ndërko, sepse unë kam thënë që të takon për flasësht, të ata kam pretendime për pronat e tyre komunitetit qa, po të takon për flasësht një shtetë modern me akte.
parlamentare dhe në Parlamentin Evropian. Sot, Zoti Rama e ka bërë të, pranë, që ose ti arin, vetë partë të bësh në Parlamentin Shqiptar, dhe marje Zoti Quqi e ka quajtur atavizm, qasin e Greqisë për ligjin e luftës, atavizm, hermarjo me thënë primitivizm, dhe i diku, po të duash që jebë dhe kontekst, dikur janë kafshët barbar, dikur, që kam pasur atë orajtë. Barbarizm, po. Dhe është deklaratë shumë e fort kjo, dhe du me të në kuptimin e mitë të fjallës, paralelisht, Rama takohet me Mitsotakis, si. Por, ka negociuar, do shtë edhe këtë, Rama ka negociuar e diçka, me, që prapë, nuk duhet do se kjo për precedentin e drejtësisë shqiptare,